të gjitha gjërat që bëjnë fëmijët e tjerë. Oh, prit. Po mund bëjmë me qindra nga gjëra. Edhe përse jemi ndryshe nga jashtë, nga brenda jemi të gjithë njësoj. Këtë mësuan sot fëmijët nga personazhet e shfaqjes një lloji si ti, Meli, Marku, Ronaldo, Amanda dhe Jenny, me regji të Amri Hansalliut në teatrin e Metropolit. Po unë të thira shumë herë! Po ti thjesht të duash, po unë të diqoj. Të lutem fol pak? Po, ja, unë e dalloj si ku është Meli duke dëgjuar zërin se që më vjen nga këtej. Artistët sollën për fëmijët disa problematika si paraliza cerebrale, aftësi të kufizuara në shikim dhe dëgjim, apo edhe sindroma Down. Përse të duhet dy më shumë kohë se të tjerët për të mësuar? Sepse unë kam sindromën Down. Mësojmë që të gjithë jemi të ndryshëm, po vetë barabartë. Unë mësova që duhet i mbrojmë fëmijët që janë më ndryshe se ne dhe duhet i themi që jemi të barabartë dhe jo t'i ofendojmë. Gjithë janë të ndryshëm për të barabartë. Fëmijët janë ndryshe, por të gjithë ne bashkë në lojë. Fëmijët janë ndryshe, fëmijët janë ndryshe, por të gjithë jemi në lojë. Kjo shfaqje vjen në kuadër të platformës edukuese që Teatri Metropol zhvillon prej 3 vitesh dhe ka si qëllim që të sensibilizoj dhe informoj se si shoqëria duhet që të sillet me një fëmijë me aftësi ndryshe.